Policia e Fierit ka arrestuar këtë të njëjtë edhe avokatin e mësuesit të Kantos, Agron Begos, që u denoncua në emisionin investigativ Stop për ngacmim seksual ndaj një nxënëse të tij në shkollën Jakov Xhoxha në këtë qytet. Përmes një kamere të fshehtë, Niko Bega, avokati veçquetur 007, u filmua teksa takoi me një shok të vajzës që denoncoi mësuesin e Kantos dhe i kërkon atij që vajza të ndryshojë dëshminë e saj dhe të pohojë se biseda e zhvilluar në mediset e shkollës ishte konfidenciale. Dhe këto që i ka përmendur, i kam përmendur në konfidencë. Avokati Niko Bega thot se qëllimi i tij është që mësuesi të fitojë pavajsinë dhe për këtë propozon një version të ri të ngjarjes. Shiko, synimi im, qëllimi im është që dalja gronin të pavajshme. Thot jo, shiko, unë nuk jam në gjendje të mirë psikologjike dhe ashtu edhe kështu. Kaq mbaroj filmi për të gjithë. Sipas avokatit, profesori po interesohej për mungesat e nxënëses pasi ishte një porosi e prindërve të saj. A groni ka kaluar 1000 herë. Ja, porosin, ja, që i thët dhe me tjatin e sajnë. Nuk një leki pardisë e jasajnë, sepse kishtë të tjera për që s'kishtë marë porosin. Në 11 shkurt, emision investigativ Stop bëri publike videon ku mësuesi Agron Bego ofroi të ndihmon të nxënësen e ti me mungesat në këmbim të mardhënjeve intime. A i po qëndron në arrest me burg pas vendimit të gjykatës.